Artışıkta nukasirle etiyeş kumari. Toskandır sana kutsal zülera zıt tiyer amatını daya. Askandır sana kutsiyda doğren. Ni vajzës njom, ni talentës madhe, vitores. Dhe bani bashkëshorte dhe shpëtoj nga gjitha to fashëtëme biografike, që patë ndërë të delte me të me shëtit, jo vetëm Shqiprin, po ato lanë namë dhe në botë, dhe më tinë kam drejtë të në botë. Unë jatë më shërimet e mija mësë forta, familjes ti, gruas ditë në rrume, djallit sa vajzës, po pse jo dhe ti nga kurdi, që e ka pas shumë shok, shumë dëdasën, e shumë, shumë të frumë, kemi qenë ti një familje bashkë. Që gjithë natën kam qenë që e shqitume me telefon të krytë, nuk ishte para herë që nuk e më zë celularit. E sa shkur shok të të njësë që a i ishte vëdhe i mua, a zanë të qëtë të malë. Isha televizorin apur dhe, morëm një dherim tjetër, akoma nuk nashuar dhimbje e madhe që morëm nga këngëtarja e shkëllqyer Vaçezela, ja dhe një personalitet i madh i artit, të qardje madhe, të shtimi madhe. Ndë Shallaku e kam ndjekur në vite, jo vetëm që ishte një aktor i shkëllqyer ju mori ton, a i ka qenë klon, akrobat, mundës, ishte një aktor me dimensionet të mdhaja. Ishte një humor që buron dhe natyrshëm, ka krijuar karaktere e tipa nga më të ndryshme, i qëndishte, me mimikën e ti shpresë, që ka humbur humor i janë. Zëri ti, karakteristik, plastika ti e zdërvjellët, shquesh për një spontanitet të shkëllqyër, që ishte improvizime nga më të ndryshme. Do në mungoj shumë, Skënderioni dashur. Ishte një dashamirë si edhe i futbolit, skuadra e zemës ti ishte skuadra të janës, dhe sa herë që unë isha në transmitim gjithmonë në dyste veli, si do një Tirana. E pengë një Skënderi Sallakut ishte kjo Tirana ti, sa ishte i gjallë nuk do një kampion e Shqipëris, 24 herë kampion e Shqipëris, nuk e këna këtë Skënderi. Ndoshta kjo është pengu me i masë Skënderi u lërguan nga të jetë, pa ju pësuar këtë dëshirë ti. Ja kështë dhe në Zotit këtë gjitha Skënderi Sallakut. Kështu që nuk më betë të gjithë tjetër dhe të më thëmë që skena shqiptare humbi ndoshta aktorin më të mirë me një plastik, me një gestikulacion të jashtë zakonshëm, një aktori i karaktereve, që krasë aktorve të tjerë shkëllqehu si një meteor që nuk do të shuhet kur. A i vërtet në raguna të jetë, por kalën prapa vepër në titë madha. A përhet të hunit dhame një shfaqje në Durrës, që në aktojnë ata të qënistat e Durrësit, para ja 5 mund që ka, këna me i bashkë me te, i në aknash, artisti mau, që vjen mau Shqipërisë, dhe që akrobat, dhe që zhongler, parodist, në gjithonëshëm, njeri me zemër të mave, për Skënder Sallakun duhet romane me folë, e vjen kështë të këmuj për ka kënë tërë me këta artistat, të kolosat shqiptarë që vjen aty, po aty në gjukë. Në gjohë, strada pat një humbje jetë zakonisht të madhe. Ishte njeriu i parë i cili i dha jetë e stradës. I dha humorin më të shëndetshëm dhe sot e kësaj dite populli e kujton gjithmonë me atë humorin e tij të shëndetshëm, të fortë, të bukur, të pastër. Ai ishte përfaqësuesi më i dej i humorit të Tiranës. E kuptoj. Ai normalisht me vite ka dalë në pension në vitet 90, por ai e ka vazhduar karrierën e tij dhe ka qenë aktiv deri. Ai vazhdimisht ka qenë aktiv dhe ka humorin e tij e ka shfaqur në çdo moment. Ai ka pasin dhunti që rall aktorë kanë patur. Ai ka qenë humorist i dy anëve. Ka qenë humorist i skenës, që fjala e tij përçonte për 600, 700 edhe për 3000 edhe 4000 veta, sepse ka dhënë shfaqje edhe në pallatin e sportit, ka dhënë shfaqje edhe në sheshe. Por, ka qenë edhe humori të volinës, që themi një humori i shkurtër, humori i 4-5 vetit, rreth të volinës. Dhe aty ishte shumë i kanëshëm, shumë i kanëshëm. A i ka qenë një ndër përqusit më original, që i qymë në Barceleta.
Të dëgjosh barceletat e Skënderit ishin jashtëzakonisht, jo vetëm të bukura. Ai vetë thoshte, e dëgjuta edhe këtë barceletë është e ditës, është e tanishme. Edhe fillote sa jote barceleta, mjafton të shifte një gjë që ati ja kapte syri, ose e dëgjonte veshin, ai më herë kthente në barceletë. Vazhdimisht e donte dhe respektonte popullin për arsye se ai nuk u nda nga ky popull asnjëherë. Po e mban mend nga vlerësimi e fundit e Skënder Sallakut ose takimi juaj i fundit apo interpretimi i tij? Shiko, unë me Skënderin jam takuar pothuajse shpesh. Do të thonë s'ka pas raste, maksimumi 2 javë, 1 javë skalonte pa u takuar, por unë më mend gjithmonë çitërsinë e tij. Ai ishte me humor. Ai nuk e di edhe në vdekje ai duhet të ketë qeshur patjetër. Smundja ju shfaq për 10-15 ditë. Edhe e mori më një herë.